Ganiu talet keq me daljen e Buçit. Gani Gërima dje ka postuar disa video në Instagram pas daljes së Buçit nga shtëpia më e famshme. Ish banori është tallur duke thënë dhe duke përmendur rastin e tij me Santianën në faljen e Veronës. Menjëherë pas postimit Ganiu ka marrë shumë komente mbi fjalët e thëna, pa diskutim që ai nuk e ka vrarë as pak mendje dhe ka vijuar i qetë në rrugëtimin e tij që ka ndërmarr pas daljes së tij nga shtëpia.